Sot nuk arritëm bahej ledhja e regull të kryesis së kuvendit, si rjedhoj e mungesës antarve të kryesis. Ne tashme dire kemi një gjendje në të cilën pozita nuk e ka korumi në mledhje të kryesis së kuvendit. Nën kryetarja e kuvendit është me pushimin e lehonis, zonja Bogujevci, për deri sa sot nuk mori pjesë përfaqësuesi apo antari kryesisë së kuvendit nga ana e Ligës Demokratike të Kosovës, zoti Kutim Shala, pa ndonjë arsye tim. E konsiderojmë totalisht papranueshme dhe tërsisht të jo përgjegjshme abstenimin e vazhdueshëm të opozites, qoftë nga votimet në seancat plenare të Kuvendit të Republikës, qoftë në mbledhjet të kryesisë së kuvendit. Në vend se të kenë ose të kryen punën për cilën janë zgjedhur, deputetët e opozites kanë vendosur që tashmë të luajnë rolin edhe të prokurorit dhe hetuesve policor, është e vërtet se janë disa defekte që karakterizojnë edhe grupin tonë parlamentar në raport të funksionimit apo mbarvajtjes së seancës. Çdo ditë dhe çdo seancë po mundohemi që t'i evitojmë ato dhe do të vazhdojmë edhe me punë dhe angazhim. Kjo javë duket se do të karakterizohet vetëm me mbajtjen një seance të jashtëzakonshme. Si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës sot njoftova kryesinë e kuvendit dhe kryetarin e kuvendit që si opozit do ta thrasim një seancë të jashtëzakonshme ditën e mërkurë nga ora 19, pra me 40 nënshkrime, deputetët të partive politike opozitare. Kjo seancë do thirret në lidhje me arrestimet e fundit që kanë ndodhur në korporatën energjetike të Kosovës dhe një sjellje jashtëzakonisht të pahishme dhe të vrasht të mazhorancës dhe të kryeministit Kutit në raport me këto arrestime. Pra, ka ndodhur diçka e paprecedent, në të kaluare nuk kemi parë një mbrojtje të tillë t'u bëhet njerëzve të cilët janë të akuzuar dhe arrestohen për korrupsion dhe për krim të organizuar. Në këtë rast ju e keni parë një gjuhë jashtëzakonisht të papranueshme dhe të ashpër të kryeministit Kosovës në lidhje me arrestimin e drejtorit me fjalë, drejtori i cili ende mban pozitën e drejtorit Kekut, ju e dini që tashmë është në paraburgim dhe ai nga paraburgimi, pra nga gjendja e tij në paraburgim, e drejton korporatën më të madhe energjetike në vend. Kjo është e paprecedent, kjo është jashtëzakonisht e dëmshme. Ajo që duhet ndodhë dhe që kemi kërkuar edhe ditën e ajtë është që ky person të shkarkohet, bordi Kekut të shkarkohet, dhe njëkohësisht të merren masa dhe ndaj aktorëve të tjerë të cilët janë të përfshirë në kuadër të menaxhimit të krizës energjetike në ato kështë përdorime që kanë ndodhur.